Jemi bashk me dhimbjen tuaj, por te gjukata e fije dorën e deklaratës. Nuk kanë kjerë me ratë, me nisi qunë për bukë, veç qunë ti mari bukën. Ka qëj bukën ati, e të ma vrasi, vetën qëmë kanë gjelë goshtë. Në sikur të vtesë, unë vetë gota shkoj qunë në ditë. Të vtesë, unë tani vetë shkoj qunë në ditë. Të vtesë, unë tani vetë shkoj qunë. Ashtu ja. Nuk e të mundu kësikur jam i vtekur. Kësikur jam i vtekur tani. Ti qatë, jam i vtekur. Ti qatë, jam i vtekur. Është pa vajtë.